Pas Tiranës, Shkodra ishte ndalesa e turit të koncerteve Mendelssohn dhe miqt, një mesazh paqeje, I cili do të prek Ballkanin Perëndimor dhe Gjermaninë. Në teatrin Migjeni në ndërtimin artistik të Ëndër Baloglu dhe Desar Sulejmani janë interpretuar vepra nga tre kompozitorë, Bruckner, Schönberg dhe Mendelssohn Bartholdy. Sot unë si djalë Shkodre kam sjell me vete 22 kolegë dhe kolege nga 13 shtete evropiane, por edhe nga Amerika e Jugut, nga Kili. Është gjithmonë një kënaqësi e veçantë si djalë që kam lindur këtu në Shkodër, kam vazhduar shkollën e muzikës Pranë Kjakova, roj kujtimet më të mira, nostalgjinë më të mirë dhe është, si thua, një kënaqësi e madhe që ndodhem këtu në Shkodër dhe mbi gjitha me kolegët e mi, të cilët po gjithashtu janë shumë të gëzuar që janë këtu, që jemi bashkë te teatri Migjeni. Koncerti erdhi si bashkëpunim I grupit Lezesons me Western Balkan Youth Orchestra. Drejtuesi artistik Sulejmani tregon për RTSH se pas Shkodrës, koncerti do të jepet edhe në Malnezi, Serbi, Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Në vazhdim do të ketë edhe 5 koncerte në Gjermani për të përmbyllur kështu numrin 12 të atyre të planifikuar nga ky projekt, I mbështetur nga zyra e jashtme dhe ambasada gjermane në Tiranë.